Ina e ka pas situata vetë. Ja sqarove moj. Ja sqarove zgjedhjen. Po unë nuk e di. Edhe ti? Ua! Hajde. Hajde. Nuk kam dash me ja thënë asnjëri. Edhe po pra, po ti po më thu, po pra, unë nuk e dija që ishe në publik. Publik, o, për zotin nuk e dija që është thënë në. O Ina, për zotin po të them nuk e dija që u ka tregu në publik. Mendoja se e dinte vetëm produksioni thjesht me qenë koherente me gjërat edhe pik, nuk doja me hap, se ja që ndodhi, jemi akoma këtu duke folur për këtë gjon. E basta, unë kam Do të thënë ti ja tregove produksionin dhe isha aq naive që të besoje se kjo gjë nuk do të dilte. Ndërkohë që ti e di shumë mirë se ku je futur, edhe se çfarë bëhet. Po pra, po ça të bëj unë tani, unë paktën produksionit ja kam thënë. Ça të bëj tani ta të fshihem? Po nuk mund. Ja, ja, se ishte do ta përdorin, është e thjeshtë. Po nuk dhe përdor, po edhe ti ke përdor ato dy atëherë. Edhe ja ku je, edhe ti je përdoruse. E po mirë. Po mirë, pusho pra atëherë. Kur je vet, nuk mund të thush për tjetrin. Kur je mbalt vet, i thu tjetrit, je mbalt. Po, hajde tani, fol drejt, o flet po, ose jo. Jo, e bardha është e bardhë. Po pra, po edhe Selinën atëherë ndihmoi situata ime. Edhe Selinën atëherë ndihmoi. Super ndihmoi, jo Po pra, edhe Selinën atëherë ndihmon situata ime. Se mos kisha qenë unë nuk do fliste atëherë disa prajme për ne të dyja. Super ndihmoi. Ç'i bie kjo? Që unë jam në hije? No, nuk jam fare në hije, zero. Po mban qëndrimin nëse je në hije apo je në dritë e dashur. Po pra, e super ndihmoi marrëdhënien e tyre me gjërat që tha dhe që shprehu këtu. Kur ti the nuk e dija, nuk e bëja, të thash të paktën hipokriten dhe naive mos e bëj në këtë situatë sepse nuk do jem kurrë. Pra, mos harroje, hipokrite nuk do jem kurrë. Që ne jemi kunata, ta pranonin që ne jemi kunata, kur ti vetë paske dhënë si informacion. Unë e thashë një produksion. Po pra, e thashë një banorëve. Tani çfarë shpjegimi do t'jap unë ty? Po çfarë duhet ty? Se çfarë kam unë më shumë? Po çfarë të duhet ty? Po unë kam pyet çka ke boti me Kesin. Po unë kam unë kam pyet çka ke boti me Kesin. Ka ardhur ndonjëherë kam pyet çka ke boti me Kesin. Ç'i bie kjo tani?